Një familie ka pësuar një tjetër dhimbje të madhe, pasi një nën që humbi vajzën e saj 8 vjeçare vdiq. Alice Holton, 31 vjeç, e cila është përshkruar si pozitive, ndroi jetë më 19 tetor, pasi luftoi me kancerin për një vit. Tragedia erdhi pasi vajza e saj 8 vjeçare, Eladi, vdiq në vitin 2017, teksa priste për një zemër të dy donatore. Alice gjithashtu humbi të dy prindrit e saj si fëmijë. Nëna e të dy fëmijëve, Alice nga Middlesbrough, tregoi forcë të pabesueshme, pavarësisht se kaloi në ferrin absolut. Alice ka lënë pas të dashurin e saj të fëmijëris Darren D dhe vajzën Evi, 5 vjeçare. E ndjera u diagnostifikua me kancer gjiri në tetor të vitit të kaluar dhe ju nënshtrua kimioterapisë në Spitalin Universitar James Cook.